Në Velipoj po vijon ndërhyrja e Bashkisë Shkodër për lirimin e hapësirave të dedikuara për plazhet publike dhe sistemimin e të gjitha zonave për pushuesit. Për të ndjekur nga afër këtë ndërhyrje ka qenë kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci, së bashku me drejtorin e policisë Shkodër Fatmir Lleshi dhe drejtues të policisë kufitare. Kryebashkia Beci takoi pushues në plazhet publike ku mori edhe mesazhe pozitive për punët që po realizohen. Do bëjmë një kështu përtec me Dana. Faleminderit shumë. A keni ardhur edhe vjet këtu? Po, edhe vjet. Këtu tek në zonë. Po, shumë mirë, vjet kena kënë shumë mirë, me thonë drejtën, jashtëzakonisht mirë, qetësi e mollë. Tash pastrimin i vjet. Tash me pastrimin kena nevojë edhe me një mundje një tjetrin dhe ne do punojmë, po edhe duhet me edhe me majt pas. I njëri për çdo ditë do bëjnë pastrimin. Faleminderit, shumë faleminderit. Shumë të kënaqur, faleminderit shumë për ju. Kalofshi bukur. Do mendojmë deri në fund sezonit të bashkërisht. Patjetër, tanë. Kalofshi bukur, zonja me të mira, kalofshi mirë. Mirë. Na ke rregulluar Shkodra, na ke rregulluar Velipoj një pas tërpini, ujë, boll, drita, boll, tona të mira. Jetë shëndet. Me urdhër të kryetarit të Bashkisë Shkodër që prej ditës së hënë është ngritur një task force mes Policisë Bashkiake, Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit dhe ndërmarrjes së shërbimeve publike. Ajo ka si qëllim lirimin e hapësirave për pushuesit, rritjen e cilësisë së shërbimeve në zonat publike përgjatë pedonales dhe shëtitore së plazhit, si dhe evidentimin e të gjitha objekteve që nuk disponojnë leje për ushtrimin e aktivitetit në plazhin e Velipojës. Rreth 40 kilometra nga Shkodra, Velipoja është qendra kryesore turistike e Bashkisë Shkodër, ku gjatë fundjavave numri pushuesve arrin në më shumë se 100.000 vizitor.